Korça do të bëhet kryeqytet i tingujve të Lulu Fest, festivalit ndërkombëtar të bandave frymore. Për nënkryetaren e bashkisë Korç Benila Themeli, qyteti do të zhndërrohet në 3 ditë me radhë në skenën e muzikës frymore, duke mirëpritur edicionin e Lulu Fest, një festival unik që bashkon ritmin, elegancën dhe energjinë e bandave frymore nga disa vende të rajonit dhe Europës. Bashkia e sheh jo thjesht si një event artistik dhe kulturor për banorët e territorit Korçës, por dhe si një mundësi për të trequr në Korçë vizitorë të shumtë. I shtohet eventeve të tjera të përmasave ndërkombëtare që bashkia prej vitesh tashmë organizon, si simpoziumi ndërkombëtar i skulpturës, kolonia ndërkombëtare e pikturës, apo edhe aktivitetet të tjera, të cilat me gjeografinë e shteteve të artistëve pjesëmarrës, jo vetëm tërheqin vëmendjen e vizitorëve, por indirekt këta artistë i kthejnë në ambasador të kulturës korçare në vendet prej nga ata vinë. Eventi do të zhvillohet në datat 24, 25 dhe 26 tetor 2025, duke e zhndëruar qytetin juglindor në qendrën e vërtet të tingujve, të bandave dhe atmosferës festive. Në këtë festival do të marrin pjesë Orkestra Frymore e Forcave të Armatosura të Shqipërisë, Orkestra Frymore e Koçanit nga Maqedonia e Veriut, Orkestra Frymore e Kosovës, Orkestra Frymore e Italisë, Orkestra Frymore e Korçës, Kuinteti i Orkestrës Simfonike të Selanikut, AELOS, si dhe Albanian Brass Quintet. Përmes melodive që bashkojnë kultura dhe traditat, Lulu Fest synon të promovojë bashkëpunimin artistik dhe ndërkombëtar, duke vendosur Korçën në hartën e festivaleve më të rëndësishëm të muzikës frymore në rajon. Sipas themelit, festivali vjen edhe për nder të klarinetistit të njohur korçar Nevruz Nure Lulushi. Festivali në mënyrë konvencionale, përveç Airbeat Festival, që është emri ndërkombëtar i tij, ka dhe hashtagun Lulu Fest në nder të figurës të Lulushit më. Nën moton Korça skena ku fryma muzikore nuk shohet kur, qyteti pritet gjallërohet me performanca në hapësira publike, parakalime bandash e koncerte të hapura për vetë publikun.